Rolin e tyre të rëndësishëm e pam gjatë pandemis. Të shtruarit nga virusi COVID-19 përveç mjekimit, kishin nevojë për infermier të dedikuar. Nevoja për infermier u rrit sidomos kur spitalet u mbipopulluan nga shtrimet. Kjo kërkesë ishte edhe nga vendet e Europës, ku Shqipëria dërgoi simbolikisht disa bluza të bardha drejt Italisë. Duan që të jenë modeli e saj. Sot, kur pandemia është duke u sprapsur, nevoja për infermier është sërish e lartë, pasi Shqipëria renditet e fundit në rajon për numrin e tyre në raport me popullsinë. Largimi i infermierëve nga vendi për të punësuar në Europë, sipas ministres Manasiliu, është një fenomen normal për të cilin thonë se e kanë gjetur zgjidhjen. Ne, duke filluar nga viti i ri akademik 2022-2023 për Universitetin e Mjekësisë Tiranë, do të rritet me 100 kuota të reja në Fakultetin e Mjekësisë dhe me 100 kuota të reja në Fakultetin e Shkencave Teknike Mjekësore për infermierin. Që ne të kemi mundësi që të ardhmes të përgjigjemi me burimet njerëzore të nevojshme për të përgjigjur çdo sfide. Për të nxitur qëndrimin e infermierëve në Shqipëri, Ministria e Shëndetësisë risolli në vëmendje përpjekjet për miratimin e autonomisë spitalore. Nëpërmjet kartës së autonomisë spitalore, ku çdo spital që plotëson kriteret për të menaxhuar në mënyrë të pavarur buxhetin dhe gjithashtu edhe burimet njerëzore, të ketë mundësi gjithashtu të ofrojë pagesa dhe incentiva financiare për performancë. Në ditën ndërkombëtare të infermierëve, Ministria e Shëndetësisë dekoroi disa nga bluzat e bardha për shërbimin e tyre ndër vite ndaj pacientëve.